Horoskopi i ditor, data 15 maj 2024. Ju njohim me parashikimin astrologjik të hyjeve. Për më shumë zhvillime astrologjike, horoskopin ditor, mujor, vjetor apo dhe kuriozitetet e tjera mund t'i ndiqni në PubliAlb duke u abonuar dhe duke bërë subscribe. Shenja e parë zodiakale, Dashi. Po shpenzoni shumë energji në punë dhe kjo ju ka shkaktuar probleme në jetën personale. Njerëzit tuaj të dashur janë lodhur së qëndroni në plan të dytë. Rregulloni më shumë prioritetet tuaja, rinovoni marrëdhëniet tuaja duke kërkuar më shumë dijes dhe duke udhëtuar apo dhe duke shpenzuar. Demi, edhe pse aftësit tuaja janë prej një eksperti të admirueshëm, nuk janë absolute. Gjithashtu, gjithmonë duhet të dëgjoni të tjerët me mendje të hapur. Disa nga idetë e tyre mund të trondisin bindjet tuaja, disa prej tyre mund të ngacmojnë dhe të intrigojnë. Në vend që t'i trajtoni këto marrëdhënie sigar, shikojeni me optimizëm. Binjakët, lërini më një anë gjykimet jetën private të një miku kur ata duan të ndajnë një sekret, ju duhet besoni dhe gjithashtu nëse ata nuk po flasin me rreth një çështje të caktuar, kjo nuk do të thotë që nuk duan ta diskutojnë atë. Keni përballë dikë që ka kthetrat e varësisë dhe obsesionit. Gathordhja. Sharmi nuk ekziston kudo. Dikush që është mësuar të zbatojë rregullat nuk do të bënte përjashtim për ju dhe gjithashtu në vend që të detyroni të pranoni ofertën tuaj, dorëzoni me mirësjellje dhe kërkoni një trajtim të veçantë para të tjerëve. Luani. Qëndrimet kritike do të shkaktojnë shumë pakënaqësi, të tjerët nuk do t'i mirëpresin këndvështrimet tuaja. Nëse dikush do të kërkojë një mendim të caktuar, jepi një përgjigje të përgjithshme. Tregimi së vërtetës do të shkaktonte zemërim. Virgjëresha, nëse doni të bëni rolin e shefit, miqt mund t'i ktheni në armiq. Më mirë fokusoni në punën tuaj sesa të shqetësoheni për atë që të tjerët bëjnë. Ata do ju njohin dhe e dinë shumë mirë se jeni më i talentuar. Peshorja, mos u suportoni dhe mbështesni fort në një marrëdhënie pasi mund të shkaktohet me trazira dhe mund të keni një shpërthim si një flusk sapuni. Në vend që të detyroni një person të afërt të qëndrojë në anën tuaj, nxiteni të ndjek rrugën e vet. Akrepi, përfshirja për thashë theme do ju bëjë që të krijoni një problem. Ju punoni në një grup që kërkon mirësjellje, respektim dhe besim. Spekulimi në jetën private të anëtarëve të tij do t'ju lëndonte mendjenja. Shigjetari, dikush mund t'ju tregoj të supozoni çdo gjë që mund t'jetë e gabuar. Në vend që të kapeni me kokë forci pas mendimeve tuaja, pranoni se jeni gabim. Është më e rëndësishme të silleni kështu ndonjëherë dhe të bëni një syqor. Bricjapi, jeni të shqetësuar. Mendimi se keni një detyrë ku duhet të përqendroheni mjafton për të konfuzuar. Megjithatë, kujtoni se keni bërë shumë punë dhe ignorimi i saj do të krijonte probleme te kolegët që po presin paraqitjen e punës tuaj. E 11-a. Ujori, nuk ka rëndësi për vëmendjen tuaj ndaj diçkaje që po ju thot dikush dhe në fakt nuk mund të kuptoni asgjë se ju kanë dhënë mesazhe kontradiktore. Në vend që ta përfshini veten në këtë detyrë, duhet të kërkoni më shumë llogari dhe sqarime. Peshqit, nëse veproni sipas interesit vetjak, të tjerë do të zemëroheshin dhe do të mërziteshin. Do të akuzoheni si njëri i ftohtë dhe pa ndjenja dhe kjo do të ishte vërtet shumë e vështirë për ju. Kohët e fundit jeni të lodhur duke i lënë më një anë nevojat.